Këto pamje filmike janë marrë nga kamera jonë të shturën e kaluar mes grupit të sapo krijuar të valleve popullore Fluturimi i Shqipes. Ndodhemi në katin e dytë të barit O'Grady's, I vendosur në kryqëzimin e University Avenue me College Street. Për disa javësh ky grup ushtrohet pikërisht këtu, fal dashamirësisë së pronarëve të tij, vëllezërve hyka nga Tirana. Deri para disa javësh, ideja e një grupi vallësh të shqiptarëve të Kanadas dukej shumë e largët, po aq e largët sa edhe dëshira e kurrë përmbushur e shqiptarëve për të patur një qendër kulturore të tyre në Toronto. Dhe jam në fund me nismën e një grupi të rinj, shqiptarët kanë tashmë grupin e tyre të valleve, që siç do ta mësoni dhe nga bisedat që zhvilluam me ta, dëshirojnë të japin jetës kulturore të shqiptarëve në Kanada vallën tradicionale, të kërcyer në mënyrë skenike dhe profesionale. Dhe gjithçka nisi nga shkëlqim braho. Kjo ide lindi nga pikniku shqiptar që organizonte shoqëria shqiptare. Un kam qenë prezant aty me disa shok dhe me Roland Leila biseduam që këtij komiteti I mungon diçka për ta, për një eventiment apo një fest historike apo kulturore. Dhe dëshira apo pasioni ato janë gjëra që burojnë në zemrat tona dhe është e vështirë t'i përshkruash. Më pas, do të them, bëra kontaktet me Indritin dhe studentët e tjerë dhe sigurisht me koreografen Lena dhe Drimaj, e cila deri më tani ka qenë më së korrekte dhe ka punuar shumë për të formuar këtë grup, si në do të them në kërcim, por edhe në veshjet që Mamaja Denajda sa duke punuar. Denajda, urime për drejtimin e grupit edhe sukseset më teshme. Faleminderit. Edhe unë uroj grupin që kanë ardhur, që më dëgjojnë, që ja vinë për prova dhe që me vërtet e kanë pasion dhe dëshirë që të shprehin dhe të tregojnë kulturën e kombit ton shqiptar në përmbrëmjet shqiptare. Vallja që sapo luajtët është një koreografi e juaja apo është ekziston? Është koreografi, është me pjesët e perlave të koreografisë shqiptarëve, të Panajot Kanaçit ose të pedagogëve të mi në Shqipëri, që unë i kam marr pjesë dhe kam bërë këtë këngë të Ilir Shaqerit. Ju desh që ta përshtasnit? Po, sigurisht me melodin, me pjesët që janë këngë, pjesë që janë vallëzim, pjesët që janë lehtësia. Shikoj që janë bërë përpjekje goxhat të mëdha edhe në drejtim të kostumeve. Dhe mora vesh nga pjesëtarët e grupit që është dhe mamaja juaj përfshirë në qepin e tyre. Po, mama ime ka qenë balerinë më përpara dhe ajo e ka dëshirë dhe pasion që të ndihmoj kulturën tonë dhe ka shumë kostume që vajzat kërcejnë që I ka qepur mamaja ime. Në bisedat me Patin, Norën, Jugertën, Eninën, Indritin, Erkanin, Eugenin dhe Fisnikun, shumica student universitar, mësojmë se asnjë prej tyre nuk ka patur më parë ndonjë përvojë profesionale. Madje për disa prej tyre ka qenë pikërisht Kanadaja, vendi ku lindi për herë të parë dëshira për kërcimin popullor. Them drejtën ka lindur thjesht nga Bagnet Hallet kur shkoja për festat e shqiptarëve. Edhe thjesht dëshira që të gjithë kërcenin edhe unë, domethënë shikoja tjerët edhe vetë si thush ria I ndrojtër pasiv dhe ka lindë kjo ide dhe si të thush edhe kulturët e tjera që kam parë, jo greket e jo italianet, I din këto, dhe më thënë, tradicionalet. Dhe unë thjesht si presidenti Unioni Studentor Shqiptar, Universitetit Torontos, e kam, si të thush, detyrë vedës time, gjithashtu edhe ndërë që të marë pjesë në këtë eveniment. Mësova që juve po pregatiteni për shfaqjen e parë. Kur do tjetë ajo? Është me 25, me datën e pavarësisë Kosovës, në më duket në Mississauga. Në Capital Banquet Hall? Po, në festën që do të organizohet atje? Po, në festën që do të organizohet Lulë Kosovë. Keni menduar që ta zgjeroni repertorin? Po, më vonë jemi të ftuar në festën e grave që bën Antigona, që do kërcejmë dhe vallën e Tiranës, dhe më vonë do kërcejmë me nga krainat e jugut ose të veriut. Gjithashtu, unë dua të falenderoj shumë veta, do më thënë që nga pronarët e O'Grady's, që nga mundësojnë për vëndin të bëjmë praktikat, gjithashtu ju falenderoj ju që vini këtu dhe për të përshëndetur gjithë shqiptarët ku donë në GTA, por gjithë Kanadan për këtë fest e Kosovës, pra gëzuar edhe njërë për shumë vit dhe uroj që këtë grup tjetë një simbol I Komitetit Shqiptarë. Nga gëzon edhe fakti tjetër që mes këtyre të rinjve ishin edhe dy nga Kosova, Fisniku dhe Nora,
e cila kishte këtë përshëndetje për televizionistët tan. Ju përshëndes të gjithë ata që shikojnë pasqyrën shqiptare dhe ata që janë në diasporë. Ky pra ishte portreti I parë televiziv I grupit të valleve Fluturimi Shqipes, grupi pioner që me shumë pasion, këmbgulje dhe seriozitet premton të jap një ndihmës të vyer në ruajtjen e traditave tona edhe këtu ku jetojmë, jo vetëm në banket holle, por edhe në skenë. Pse jo? Fluturimi Shqipes. Dhe tani le të ndjekim në interpretimin e tyre të valles kushtuar pavarësisë së Kosovës.